Tani, uzimet janë qarta, ti shiko si pasjurohet një lajm. Në qovë në një media pranë për shtetit, një protest shikojt me dronë nga 2 km për të kryua e që atë janë pak protestuës, tek një media që është pranë opositës, mbyllet kamera për të mos lejuar ajer. Pra, në planin, në, në, në teorin e gazetaris, thua që gjdo imajsh që manipulohet me forma dhe mjetët që ne i njohi. Si që ishte dikur, nëse ju kujtojt, ishte njëri atje në shkodrën, për mbytjet e shkodrës, në qëfë se unë vërtet të futesh a deri këtu në ujë, për të parë realitetin, sepse për të shkuar të shpia, ka që ujë kishte, ndoshtë adhe të mullonte, kishte disat të tjerë që shkoni në i pëlgace, u leshi në gjunjë, për të kryuar i den që unë shkova par situatën dhe për të bërë një fake news, pra një raportim falsë që edhe unë u futa të e këtë u bë dhe këshu si Dhe nivelli si... ujtë nuk ishte aqë lartë sa. Po si shte fara, aty ishte pelkë. Pra, format të tjela të manipulimit kanë qënë dhe janë. Tani vim tek raportimi, pra tek kërkesa për manipulim në raportim. Absolutisht. Absolutisht. Ka media të cila... është një praktike zakonshme? është bërë aqe bër zakonshme sa disa media heqin logot, shetë turpshme, heqin logot për të futur, se e dinë se sa vlejnë në turp. Heqin më heqin logot plani i ka hequr logon në 21 janar. Top Channel i ka hequr logon deri ke ke Asiri, që s'vinde kurr. Po vinde vetëm kur vinin 300 polic. Pse? Pse? Sepse këto media gjatë gjithë kohës nuk kanë dhënë realitetin në raportim dhe duke e ditur feedback-un ku qytetarët nuk janë më të verbër dhe i kuptojnë se ku anone, ku shkon media, ka patur incidente ka patur kamera të thyera, ka patur mikrofon. A është i rrezikuar gazetari? Absolutisht është i rrezikuar. Pavarësisht se edhe ndërhyrjet edhe dhuna këtu ka qenë minimalist, ka qenë dhunë e konsiderueshme në një shtet demokratik, por ka qenë minimaliste për të quar për çuar deri tek siguria e jetës.